E Ronaldo kur u kon 2017. Qysh be Ronaldo, ti the Harry Kane e ka ma të fortën që ku Harry Kane? Ai mos vajke. Jo, mëre Bellingham ja. Bellingham me Mbappe. I përzim. Ku më jo përzetën që ke Bellingham ja? Për me a. E, për pak e, De Bruyne është. E ka ndru frizurën De Bruyne, se dëna? Jo s'pe desha. Messi. Ha, për pak, Gjaka është. Ha, për pak m'ja qëllua, Bellingham është. Të këshyrim apo mundën m'ja qëllu lojtarit prej frizurës. Kjo është Ronaldo. Ronaldo, që ky kush është? Flokët e gota. Ky veç dje ka Dje lujte. Erling Haaland. Haaland. Bravo, çto du me dit? Ronaldo. Ronaldo. Pa për pak m'ja qëllu Harry Kane është. E kujna që ke frizurë? Bellingham. Qa të shpejt ja qëllove, na një tjetër, na një tjetër. Që ke kujna? Ose De Bruyne ose De Bruyne. Mirë, De Bruyne. She. Që ke kujna? E Ronaldo kur u kon 2017. Qysh be Ronaldo, ti the Harry Kane e ka ma të fortën që ku Harry Kane? Ai mos vajke. Harry Kane. Kush është kë? Jamolli. E që të një? Van Dijk. Bravo bre. Mbappe. Jo, mëre Bellingham ja. Bellingham me Mbappe. I përzim. Ku më jo përzetën që ke Bellingham ja? Për me a. Declan Rice. Rice, bravo. Që të një? Harry Kane. Harry Kane, bravo. Hajde. Ha. Që të osën e gjinë? Haaland. Ka për pak e, De Bruyne është. E ka ndru frizurën De Bruyne, se dëna? Jo s'pe desha. Hajde, a pe den kush është kë? Lamine Yamalli. Që hapëshe që pideshe? Që kë kush është? Ja, pe harroj emrin mbrep. Hajde, hajde, në Holandë unë. Jo City. Andaj, kush është kë? Messi. Pa, për pak, Gjaka është. Që kë kush është? Haalandi, Haalandi, bravo. Që kë kush është? Bellinghami, Bellinghami, bravo. Po. Shtasën e qëllën një shkur. Ronaldo. Ronaldo. Çfarë të Ronaldo që Harry Kane është? Kush e ka qitë frizurë? Kane. Kane, bravo. Qëta kush e ka? Messi. Messi, bravo. Qëta kush e ka? Yamal. Çfarë t'ja molli që në Viniciusi ka? Kue. A peshe që ka ndru frizurën Po, Viniciusi? pas ka ndru. Hajde qëllonja kush është kë? Haaland. Haalandi, bravo. Ç'kë kush është? Mbappe. Mbappe? Që ki ma të shtira se pa shtira. Ma të shtira? Kush është kë bro? Ç'to se dini kë? Ronaldo, i vjetë. O, çfarë Ronaldo që Harry Kane? Kush është kë? Bellinghami. Bellinghami, bravo. Kush është kë? Në minimum. Ç'to se dini? Çfarë Haalandi që ku De Bruyne? E, ka ndru frizurën, s'pe dini. Hajde kush është kë? Gjaka. Shpejt e ke kop. Ç'kë kush është? Si De Bruyne apo De. Bravo. Kush është kë? Kush është kë? Ti është kombëtare është kë? Mbappe ja. Pa, për pak m'ja qëllua, Bellingham është. Me frizurë është. Ronaldo i Brazilit. Ronaldo i Brazilit, bravo. Ç'to be një? Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ç'to ose një? Ja, që to se di, heq. Me ne kush është? Haaland. A pesh, a thash që nuk e një qëre ku De Bruyne? Që? E ndrraj, a? Pret, kush është kjo? A më një qëllën kush është kjo? Lamine Yamal. Lamine Yamal, pret. A, që kjo kush është? Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk, okej. Kush është kjo? Lionel Messi. Çfarë të Mesia që Granit Xhaka ku është që përzihet? Kush është kjo? Yamal. Ç'kë kush është? Ç'kë? Mos blloka. Es pak. Joni është. Kush? Joni është. Kush i joni? Shqiptar. To është kjo? Si hysaj më do. Pa Hysaj, mena, në Zvicër. Zvicër Gjoka. Gjoka, bravo. Çto s'e ne gjej. Mbappéja. Çfarë të Mbappéja që Bellingham është. Për pak.